Profesori dhe intelektuali Zejnullah Gruda. Lajmin për vdekjen e kanë bërë të ditur miqtë e tij të afërt. Profesor Gruda gjatë gjithë karrierës së tij është marrë me botime dhe publikime të shumta, ndërkohë që ka qenë aktiv me opinionet e tij, sidomos sa i përket çështjeve të kufive. Ai po ashtu ka qenë prej shumë vitesh profesor i rregullt universitar. Gruda ka qenë antar i Komisionit për demarkacionin e kufirit të Kosovës me Malin e Zi.